diçka që është shumë interesant, munduna me e përfshi shumë faktorë, shumë rrethana, edhe në fund përfundoj, të thonë që ka kesh të dashtë me thonë. A thu. A thu. A thu. Ku e një sekret, jo të ndim, po diçka sekrete, që kur s'duhet t'ja themi partnerit, gjinis kundërt, ne burrat, vajzave, ju, grad burrave? Kanë fillu me tra flokët. Mënoj që të mash, këtë është pikë shumë e dopë. Po së është sekret, kjo a e din, veç me bo me thonë që ta zbana. Nëse a thu direkt, preket ego, preket. Sa do që nuk e pranoj, nuk ndjen rahat, është qejt, po po mënoj që e bën mundi u rahat në raport me partnerën. Oke, kanë fillu me tra flokët. A i daqë për flokët, a që kam gjithë të i daqën unë. Po është ma e prekshme se sa që doket kështu si fjallim, në që prek ma fail në raportin e vetë vlerësimit, vetë besimit edhe egos ma shkullore, që ashtu si pas të dimeve dhe... Oke, falim derit shumë që po na kupton. Qenë ta po macet? Macet, nuk jam shumë adhëruse e kafshëve, kesh me thonë, për nuk është që shumë ndërve prej me to, kom shumë familjar që kanë macet në shpe dhe duna mu ekspozu, kështu që besoj që macet. Oke. Ëndra ma e çuditshme që ti e ke pa? Po, e kom pa kove të fundit e kom pa një ëndër me gjarpën, që ka dalë si paprit, gjarpë shumë i frikshem, nuk është dëmës dëshmesh që friksohem për gjarpë, një të jo, nuk më kafshe, po kom ikë shumë shpejt, shumë që pishem. Qka do me thonë, Zoja? Gjarpët do me thonë ki dushman, hasëm. Ka ndasht me sulmu, po ti paske ikë shpejt. Shumë shpejt, e është të çuditshme sa Thuaj një pytje që me ndonë se nuk ka përgjigje. Përgjigje gjithë shka ka, po ma ndej... Jo, ma gjej një pytje që nuk ka përgjigje, që kërkush nuk e ka të përgjigje. Në ashta se ka përgjigje në sakt formimin e egzistencës tonë. Do me thonë, si jemi kryu? Si jemi kryu, kom shumë këndë vështrime, shumë ide, kom ledzu shumë, po endë nuk menoj që... është një, jo vetëmon, po përbësoj që nuk është një përgjigje egzakte, një përgjigje që kjo është edhe të pisëllu. Po për shembul, sa është i madhë universi? Në mënej që është infinit, është pa kufi. Asë këta nuk e dim? Asë sakt, veç me nem është, kështë që nuk besoj. Oke, veç me ndim. Falim derit shumë. Nëse, do të dëgjoje vetëm një kangë, tani dhe gjithë jetën, cila do t'ishtë ajo? E keni kangë t'il? Po, e kam Bon Jovim, duke që e këndon, This Rime Always Bleeding, është shumë kanë një, edhe mënoj që kur nuk më bëhet bajat nëse e kisha ngu pa fundësisht. Oke, falim derit shumë. Si psikologe, qëfar jam duke me nduar unë tani? E por e sëllë, si kur ta kisha këtë aftësi. A kështë dash në pas? Jo, gjithmonë. Nuk është të shneqme për mardhenit dërë personale. Dinat filmin që... E din që ka pomenojnë tjerë, që ka po flasin tjerë, dhe risa tranohet, thot ma mirë mësë me ditë. Dhe më pëthom, si kur ta kesha këtë aftësi. Falim diri shumë. Knaqësi që e bëm bashkë kërëcorin rë. Falim diri shumë. Para se të vazhdojmë me materialet që i kemi përgatitur me Arbrin dhe Jehanën, unë do të alus Arbrin për të aluaj du rolin e ti si këngëtar. Më shumë knaqësi. Qëfar këngë ke përzjedhur sotë? Përzgjodham përshka këtë rosteve të fundit që përna ndodhen që në ka bësi një lej pandemi e qmendun vrasjeve dhe dhunës familje pa ta kryu kongën non dhe është një klishe se qysh ka ndodhë kjo gjatë rrugës për në emision kam qenë transmitim live dikon 2 orë ma heret kësh ndodhë vrasja dhe ideja keme hopë programin me një kongë, do me thonë që shprej dhe mshuri lidhur me vrasjet ndaj grave. Dhe po i them moderatorës që nuk egzisto një kongë t'il, do me thonë që flet për dhunën. Po thash në që fse e gjojmë një tekst, po improvizojmë diqka. Dhe atërë vlerësina islami krezi ju kishtë shkru një poezi proteste të mbushur me dhe mshuri. Edhe të vëzit, të e ledzu, të qajt, aqerond, si tekst, ku është një bised mes frytit edhe nonës, ku në mes tjera është i thëtë, se s'po më folej nonë, edhe pak bashkë ne keme konë, kështu më ke thonë nonë, do me thonë,
biseda e nonës me frytin që kem me pa, kem me dal, kem me bo, nuk ka ndodh asnjëherë prej një dorasi, e cili për çfarë do arsye të shmendun e ka kryer atë akt. Edhe diku një 20 minuta para se me hyj në emision, veç fillova me kriju vin melodike, pasi që fatmirësisht, domethënë teksti ishte. Edhe doli live, domethënë me 100 frikë mos po pëlqas në lot. Edhe është një prej krijimeve të mia që ka shumë edhe dhimbje personale në kuptimin e asaj që kur krijon diçka është pjesë e jotja, është si lësh kputje prej teje. Faleminderit shumë Arber, do t'i kthehemi kësaj, me krijimin të kësaj këngë, mirë po së pari skena është për ty. Patjetër, faleminderit shumë. Këtë thonë